Ndërkohë do të vijojmë të flasim për këtë çështje me gazetaren tonë, e cila është në studio, Eksiola Shehu. Të përshëndes Eksiola. Kur u shpall Non Grata Sele Berisha nga Britania e Madhe dhe cilat ishin akuzat e ngritura në vendim për të? Në fakt, pas zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit 2021, ka vijuar një betejë shpalljesh non grata për Sali Berishën, të parë që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e saktësisht Departamenti Amerikan i Shtetit, në maj të 2021-shit, duke shpallur ish presidentin, ish kryeministrin e vendit si person non grata. 14 muaj më vonë, e saktësisht në korrik të 2022-shit, Berisha merr një tjetër goditje nga ndërkombëtarët, duke u shpallur nga Britania e Madhe si person non grata. Pikërisht ka qenë korriku i 2022-shit, koha kur është lajmëruar zoti Berisha, i cili përmes një konference për mediat aso kohe nga selia e Partisë Demokratike ka njoftuar edhe vendimin. Mendimin e regjisë do të kemi mundësi më vonë të shpjegojmë se cilat janë argumentat apo akuzat e Britanisë së Madhe drejtuar zotit Berisha për ta shpallur atë si një person të padëshiruar apo siç njihen ndryshe person non grata. Dy janë akuzat në fakt të Britanisë së Madhe që argumentojnë vendimin për të ndaluar, për të udhëtuar zotin Berisha drejt Britanisë së Madhe. Së pari, në vendim thuhet se ka lidhje të qarta me grupe të krimit organizuar dhe kriminal, të cilët kanë paraqitur rrezik në Shqipëri por edhe në Britaninë e Madhe dhe se zoti Berisha është i gatshëm të përdor këto lidhje për të avancuar me ambicjet e tij politike. Dhe së dyti është korrupsioni, ndër të tjera thuhet se për korrupsionin dhe pasurimin e Berishës, si dhe njerëzve pranë tij, ku si shembull është përmendur edhe ish këshilltari për zgjedhjet Damir Fazlić. Këto janë dy akuzat e Britanisë së Madhe për ta shpallur non grata në korrik të 2022-shit Sali Berishën. Nëse më lejon Eksiola, të dyja këto akuza janë në të njëjtën dosje, le të themi, edhe nga amerikanët, pra amerikanët dhe britanikët janë në të njëjtën linjë për shpalljen non grata të ish kryeministrit të vendit? Si Britania e Madhe, ashtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë të njëjtin argument, pra sa i takon çështjes së korrupsionit dhe mënyrës se si Berisha përmes pushtetit të tij ka përdorur persona të tretë. Në këtë shpallje non grata, Berisha është i vetëm apo është e gjithë familja e tij? Të paktën sipas Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përfshirë me zotin Berisha është edhe familja e tij, pra bashortja dhe dy fëmijët. Kësaj edhe në Britaninë e Madhe ndodh e njëjta gjë, pra kur përfshihet zoti Berisha, përfshihet edhe djali, vajza dhe bashortja e tij. Me qartë. Eksula, pas vendimit, cili ka qenë reagimi i vet Berishës dhe cila ishte rruga ligjore që ai ndoqi, le të themi, hap pas hapi? Si në rastin e parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ne ndalemi këtu në Britaninë e Madhe, ku zoti Berisha është shpallur nga vendi i dytë non grata. Zoti Berisha nuk i ka pranuar në asnjë moment në të gjitha daljet e tij publike, duke i konsideruar të pavërteta akuzat që janë ngritur për të, si nga Britania e Madhe ashtu edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithse edhe për të parin ka nisur një proces i cili ende vijon në Paris, pra në Francë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Britaninë e Madhe ka avancuar procesi pasi zoti Berisha ka ngritur një kompani në fakt që do të merret me këtë çështje, ka nisur procesin në 19 mars 2024, ku nisi gjithçka me disa seanca brenda një jave ka përfunduar dhe pikërisht kompania avokatore që ka marrë zoti Berisha për të trajtuar këtë proces, ditën e sotme ka marrë edhe vendimin i cili është shpallur, është rreth 24 faqe, ku është rrëzuar padia dhe e zotit Berisha dhe e mbrojtësve të tij ligjor dhe nga sot, por prej dy viteve, zoti Berisha, së bashku me familjen e tij, vijojnë të jenë persona non grata edhe në Britaninë të Madhe, pra në këtë mënyrë edhe me apelin, ku është saktësisht bëhet fjalë për padinë që zoti Berisha ngriti dhe nisi procesin në 19 mars, ndaj sekretares së brendshme të asaj kohe, kur zoti Berisha u shpall persona non grata. Pra bëhet fjalë për korrikun e 2022-shit, kur sekretare e brendshme në Britaninë të Madhe ka qenë Priti Patel, që ndaloi hyrjen për shkak të akuzave që unë përmenda pak më sipër. Aso kohe mediat britanike kanë shkuar shumë edhe për ish kryeministrin Berisha, pasi ai në asnjë moment nuk i ka pranuar akuzat dhe kanë konsideruar si një sfidë hapur të ish kryeministrit dhe ish presidentit shqiptar ndaj Britanisë së Madhe dhe ndaj një vendimi të sekretarit të brendshëm në Britaninë e Madhe për ta shpallur atë person non grata. Pra gjithë betejë më pas që ndoqi zoti Berisha duke mos e pranuar gjithë akuzat që Britania e Madhe ka ngritur sa i takon korrupsionit, por po ashtu edhe lidhjet me grupet e krimit të organizuar dhe me korrupsionin. Pra, nga sot apeli i në Britaninë të Madhe ka vendosur që zoti Berisha do të vijojë tjetër person non grata, duke mos i lejuar atij dhe familjes që të udhtojë drejt Britanisë së Madhe si një person i padëshiruar
për akuzat e korrupsionit dhe lidhjet me krimin e organizuar. I qartë, teksorat falenderoj për gjithë informacionin e përcjell. Ndërkohë, ne do të vijojmë me lajmet në harkun kohor të një jave nga vendi i gjykatës së apelit për t'i dhënë vulën e Partisë Demokratike Sali Berishës. Nga Lulzim Basha janë larguar 2 deputet duke reduktuar numrin e ligjvënësve krati në vetëm 8 deputet.